Lajmi madh nga Italia, 460 euro në muaj për çdo person. Përfitojnë dhe shqiptarët. Të gjithë emigrantët në Itali përfshirë dhe shqiptarët mbi moshën 67 vjeç, me të ardhurat të ulta dhe të pajisur me leje afatgjatë qëndrimi 10 vjeçare, kanë të drejtë të marrin një ndihmë sociale prej 460 euro në muaj. Përveç moshës dhe lejes së qëndrimit, kushti është që përfituesit të mos të ketë ardhura vjetore më të larta se 5983 euro për person apo 11967 euro për familje. Përjashtohet nga kjo ndihmë sociale të gjithë ata emigrantë të cilët edhe pse kanë mbi 10 vite jetesë në Itali, nuk janë të pajisur me leje qëndrimi afatgjatë. Po ashtu është e detyrueshme prania e përhershme emigrantëve në territorin italian. Nëse përgjatë një viti ata janë larguar për më shumë se 29 ditë, do të humbasin këtë mundësi. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.